Ja, nuk mujta mu duru pa fol. E di që nashta shumë njeri ka me më kritiku e me thonë jo pse ashtu, jo pse po. Kur i pash sot do video patriota me bateria, ishin nis prej Kosovës me autobusa, me kerre, me flamura, kuqezin, ta naon, ta ba, co, po, co, po, co, po, çfarë patriota. Bateria të AliExpressit, patriot për një ditë. Ku e ka shkon? Tha po shkoj në Shqipni, tha me këqyrë lujën. Cilën lujë, tha Shqipni, Serbi. Mirë për patriota, pa ka shpejt e harrut që Shqipnia që ky kryeministri Rama u qu edhe e boni bashkë me Serbien kampionatin e futbollit me majtë së bashku, vllazrim bashkim. Që ai Duka, kryetari, kush është i Federatës Shqipnies, bashkë me Edi Ramën, ta në të mirat, vllazrim bashkim. Na qohëm si budall, prej kanshit shkojmë atje, 27.000 vetë prej Kosovës shkojnë me këqyrë lojën Shqipnies. Edhe të bërtit, patriota, a shumica pashtetat me vetit Serbijas. 80% shitorëve në Kosovë, mal Serbijas. Po banu pak patriot, kur e shet që e ka flamurin e Serbijas, mos e blej. Leje, që ajo është patriot, për çdo dit patriot. Se ti për çdo dit shkon në shitore. Edhe mos e blej kur e sheh mallin e Serbijas. Është patriot për çdo dit. Po mos u shit patriot me shku me ba në fotografi për me qitë në Facebook ose në TikTok me flamura ta marrë mena që ku me ditë çka u ka bon të atje dhe hygjëm krejt. Ata blej, Shqipnies blej biletat 4 euro e shit këtyne budallve patriota që janë me bateria ka 400 euro. Edhe Edi Rama kish nis me shit biletën e vetë o burr. Se ka marrë falt, ka thonë pse mos mi morën e 400, 500, 600 euro prej budallve. Prej gjendve që s'kan trun, që se përdorin trunin për mas. Po, lojën e Shqipnies duhet me bojkotu deri sa nuk shteti shqiptar nuk e anulon organizimin e lojave që kanë më bo kampionatin e trive bashkë me Serbien, më mojtë në Shqipni edhe në Serbi, na duhet me bojkotu, ke kush ke. Unë e vlla për nane, për babës edhe po da, me e rani shpijën e vetën e temën. Një nana, një babë, një nana ka bo, edhe po da. A e për këqyrë punë të veta, unë e të mijat, çka ka të keqe? Pse po nijem na gjithë inferior me thonë, jo pa ata. Pa keni po në herë në ajo Shqipnies, kur ka lujtë Kosova me një ekip tjetër, me thonë, një autobus që ka orë për Shqipnies me suportu Kosovën. Kur heq? As njerë, në del dikush në të ma qet një video që ka ardhë një për Shqipnies. As një heq. As gazetar nuk vinë me këqyrë lojën e Kosovës kur lunë Kosova. Na qohëm i madha i vogël, patriota me bateria, kishë po bojmë diçka, të shku me një muaj dhe Ramës atje me e mur xhepin. Sa i sot fiton me miliona. Ati hajnit, a i hajnit i don paret me shkit. Po jo bre. Jo, tjerët kanë me thonë jo, po populli si ka faj. Po qysh si ka fajt populli, kur quhet qaj popull, shkon jep 84 mandate. Edi Ramës, qysh nuk i pas ka fajt aj. Ata kanë ditë që Edi Rama po organizon kampionatin evropian me Serbien bashkë. Kjo që 6-7 muaj është marrë vendim. Nuk është sot dje, par dje s'kan mujt me marrë vesh gjinja. Po nuk shkojnë kështu patriota. Jo, për me do Shqipnien, do të me bojkotu hajnat. Deri sa ti, me pare tua, shkon e financon një hajn, një bashkëpunëtor si Edi Rama, e Duka, e ai tjetri, ai tjetri, ai tjetri, që janë të lidhë ngusht me Serbien, edhe me pare tua shkon i nimon, kjo nuk për mu nuk. është patriotizëm. Për mu, ma mirë kon patriotizëm me shku me pa në ka nejt familjar, është dita e dytë e Bajramit, me shku me pa me nëpër katunin a kun, që të ka met naj teza, naj daja, naj nipa, naj stërnip, e me bo gjithë ditë e llaf me to, se sa me shku me lon 500, 600, 700 euro, se kur shkojsh ti nuk shkon vetë, shkon vetë i katër, vetë i pesti, për një familje, shkojnë 2000 euro, me hin kredit me shku, me qu Edi Ramës pare prej këtushit, pse Edi Rama po organizon kampionatin evropian me Serbinë. Nëse unë nuk më me mësu, ju bani shka doni, ama mos më shiti patriota. Se secili mundet me bo shka don. Unë, kjo është veç mendimi jem. Ama mos më hajde më më thonë që unë jam patriot. E qeta të flamurin Facebook, të knu. Qa Edi Rama është që ta ka nalë edhe kongën e Adem Jasharit ta ka nalë në stadium. Ti veç për qatë punë nuk do të me shku ato. Veç për qatë punë me konë patriot, veç pak, veç në 2%, me thonë ma ke nalë ti kongën, unë nuk të vi në stadium. E tho kry. Ta nal kongën, ta nal aton, ta nal flamurin, ta nal, ta bën kampionatin me shki, i thirr shkit, ta nëshën bjellodugmën dikura serbisht atje. Edhe të cecën, edhe ti prap se prap shkon ato. Jo, më, bojkotohe. S'ka, kur e ka keq, kur është keq, kur është hajnë.